Ambasada e Francës në Shqipëri ka reaguar zyrtarisht pas deklaratave të kryeministrit Rama në një emision televiziv, ku akuzoi vendet e Bashkimit Evropian për egoizëm dhe cinizëm. I kemi quar Bashkimin Evropian ato që Bashkimi Evropian ka rrëpuar, komisioni, sasit. Këshilli Evropian i përbërë nga shtetet, ku niveli i egoizmit dhe i cinizmit të disa shteteve ka prekur nivele që kanë qenë të panjohura më parë, mori vendimin që sasinë e vaksinave në dispozicion të ndani me njëri tjetër. Dhe than aty që çdo shtet i Bashkimit Evropian mund të bëj negociata bilaterale me vendet tjera, pra dhe me ne. Dhe nuk ka vaksina në dispozicion Komisioni Evropian, nuk ka vaksina në dispozicion sot Bashkimi Evropian që i mungo ka plani jonë. Ndërkohë që ne nuk i kemi kërkuar lek Bashkimit Evropian, ne i kemi kërkuar vaksina. Kam vënë ata 70 milion euro në dispozicion, faleminderit shumë, po ç'a do blejnë ata me ato 70 milion euro kur s'ka vaksina? Në një letër zyrtare që ambasada i dërgon Ministrisë së Jashtme për dini kryeministrit, presidentit, kuvendit dhe delegacionit të BE-s në Shqipëri, thuhet se Bashkimi Evropian është donatori më i madh në Shqipëri me më shumë se 100 milion euro në sektor të ndryshëm. Lidhur me pandeminë, Komisioni Evropian njoftoi në 8 janar se portofoli global i Bashkimit Evropian prej 2.3 miliard dozash nuk ishte vetëm i BE-s, por edhe për vendet fqinj. Financimi u sigurua për vendet e Ballkanit Perëndimor me 70 milion euro nga programi IPA, shkruan ambasada franceze. Në letër citohet Matej Rama, i cili ngriti pyetjen se pse Franca duhet të ketë një stok vaksinash që nuk mund t'i përdor në vend që t'i ndajë me të tjerët. Franca deri përpara pak ditësh, se nuk e kam ndjekur sot, po nuk e di, ishte bërë pak mira. Ndërkohë që Franca ka shumë më tepër se ato pak mira. Dhe kështu me radhë, pra çfarë kuptimi ka që ti të kesh stok në një masë që ti nuk e injekton dot, as me një ditë, as me një javë, as me dy javë, dhe mos i thuash këtyre 6 vendeve që janë jashtë Bashkimit Evropian, merrni dhe ju, jo shumë, merrni dhe ju nga 2.000, merrni nga 3.000, merrni nga 5.000 dhe filloni dhe ju injektojni vaksinën atyre që janë në vijën e parë dhe që punojnë 24 orë, janë të ekspozuar ndaj rrezikut dhe prej cilëve kanë humbur dhe jetën. Çfarë kushtonte asgjë si kushtonte. Ambasada franceze cilëson këtë një informacion të pavërtetë dhe që mund të jetë shumë i ndjeshëm për mendjet e njerëzve. Në fund të letrës, ambasada konsideron se nuk është e përshtatshme të sulmosh në këtë mënyrë nominative një vend mik dhe aleat.